Mirë, do ndalemi pak tek ngjarja e cila ka përfshirë Shqipërinë dhe Italinë. Në këtë rast, dy persona të cilët një kolegj si administrator, por edhe si përmarës të këtij kolegji, kolegjit Wisdom, duket se kanë falsifikuar diplomat. Diplomat të cilat janë përdorur më pas në shtetin fshinj, por gjithashtu edhe një skem tjetër e cila ka përfshirë më përpara në zonën e Kipros. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Përse janë përmendur emrat e figurave shqiptare të cilët gjithashtu kanë dhënë kontributin e tyre nga ana akademike, por edhe nga ana institucionale. Çfarë ka ndodhur konkretisht në këtë skandal? A e kanë ditur vetë personat të cilët kanë punuar në këtë institucion? Bëhet fjalë për Savino Ciancin dhe Leonardo Catalanon, të cilët dyshohet se janë përfshirë në një skemë ashtrimi me lëshimin e certifikatave dhe diplomave false. Një prej tyre, mes dokumentave të shpërndar edhe në Guardia di Finanza, pra videon që ata kanë shpërndar, disa prej tyre ndoshta të firmosura edhe nga ish rektori i kolegjit Wisdom. Do të firmosura të falsifikuara, duhet thënë. Profesor doktor Lush Përpari do të jetë sot në programin People për diskutuar në lidhje me këtë ngjarje në një rrëfim. Mirë se vjen. Mirë se vjen profesor. Unë po ju pyes drejt për drejt. E prisni që do të kishte një hetim për këtë ngjarje? E prisni që do të ndodhte një ngjarje e tillë? Falsifikim? Po, tani janë dy gjëra që do të ndodhte ngjarja. Nuk e prisja asnjëherë. Nësa që do kishte një hetim, unë kam bërë vetë kallëzim në prokurori për këtë hetim. Ke bërë vetë kallëzim? Unë kam bërë kallëzim në prokurori, është regjistruar. Ka bërë rektori që ka ardhur pas meje, po. Edhe ai ka bërë kallëzim për këtë punë, për certifikatat. Për certifikatat dhe certifikatat falso. Ta nisim pak bashkërisht. Ju e keni takuar besoj Savino Ciancin dhe Leonardo Catalano. Leonardo nuk Nuk e di, është në kuadrin e këtyre lëvizje për këto certifikatat, kanë bërë lëvizje çuditshme atje. Leonardo nuk e kam takuar. Nuk e keni takuar. Mund ta kem takuar, por nuk e di se kush është. Nuk e keni njohur. Savino, domethënë kanë ardhur nga herë edhe grupe të tyre dhe nuk di kush është. Savino po, Savino Ciancin po. Savino me gjithë bashkëtuosëm Lucia Catalano. Lucia ka qenë administratore e kolegjit. Po. Savino është administrator i shoqërisë Wisdom që mbështet kolegjin. Pronar, si më thon. Qartë. Kote fundi ku doli ky Lona apo Lucia ka qenë. Gjatë kohës që kanë. Pra ju bisedën e keni padur kryesisht me Lucian dhe me Savino. Po, këta dy kanë. Me këta të dy që ju i njihni si persona të cilat ishin drejtues të institucionit. Po janë drejtues, janë pronar këti, e kanë blerë institucionin. Njëri është administrator i shoqërisë që suporton. Si ishin fillimet në këtë bashkëpunim tuaj? Si ish rektor. Tani nëse të fillojmë historikun shumë shkurt, mund të them këtë gjë që fillimisht kemi pas marrëdhënie të mira, nuk kemi pas ndonjë të keqe, por personat që këta lanë aty në Universitet për Tomasa delegonin gjithmonë një në fillim lanë një grua pas një tjetër, po si përmend emrat që shkon gjatë apo pun, patën filluar sjellje arrogante me personelin, me stafin. Me personelin. Po po kanë pasur probleme me ta, kanë reaguar me dokumente me gjë. Po, erdhën duke ra në duke ra në brazë kur thonë këto si probleme. Deri në kur keni punuar ju si rektor në kolegjin? Unë kam filluar që nga 2017 deri në 2016, ndoshta deri në 28 dhjetor 2023. Deri në dhjetor të 2023, viti që shkoi. Pra ju e keni kuptuar të gjithë këtë situatën. Kishin ata njohuri në lidhje me pjesën akademike për të kuptuar edhe pak më shumë? Ishin ata si përmarrës të kësaj fushe, e njihnin ata pjesën akademike si përmarrës? Nuk mund të them se e njihnin, se ata nuk kanë qenë akademik, do më nuk është se kanë dhënë mësime, kanë, po, të pak në përgjithësi flisin, do më kishin një huri, nuk është se s'kishin një huri, të gjera nuk kanë ndodhë,